Prej porosia e të parë vetan që me përgjërim e deshën vendlindjen dhe adheun, na vjen edhe si një mësim i madh që t'i edukojmë brezat e ardhshëm me dashurin për trashëgimin ton dhe me përkushtimin dhe vetflijimin për ato që ka janë më të shtrenjta dhe më të çmuara për këdo njeri në botë, edhe për ne shqiptarët një trashëgimi e çmuar, adheu dhe liria. Pikërisht këto mesazhe përcjell edhe festivali ynë dhe në vazhdim shoqëria kulturore artistike Ana Morava nga Vitia. Ata sjellin këngën Një nuse e presin tri kala, këndon Merita Sahiti dhe valle tradicionale nga tre vaje Ana Moravës dhe Karadakut. Drejtor Arjanit Hetemi dhe koordinator Enver Sahiti. I urojmë suksese edhe në këtë mbrëmje si gjithmonë Vitis. I did to pull up to be.
Yeah.